بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. بس شكو كركيسة فري ولازرة ذا مطرة وتسلت إن كان دجوار ذا برسيل درسة تونة كومنتيمة كتاب التوحيد ذا كاباس كركيسة فري تيرة درسة تسلت مونغوين تيمة تكالورة تبلتصوهن. Po që inshallah do të fillojmë të mbajmë ato derse në cilat mungojnë prej derse, prej temave të kaluara. Sot inshallah do të mbajmë dersin i cili është i temës dytë, pra që është shpjegimi i hadithit prej Ubade ibn Samit radiallahu anhu, i cili thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: Men shahida an la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ai që dëshmon ose kushdo që dëshmon se nuk ka të adhuruar me të drejtë meritor përveç Allahut subhanahu wa taala, të vetmit, dhe i cili nuk ka ortak, dhe se Muhamedi është robi dhe dërguar i tij sallallahu alaihi wasallam. E këtë pjesë të hadithit e kemi shpjeguar dhe derse për këtë ekziston. Mirë po, sharrimi dhe shpjegimi i hadithit në vijim, kjo është ajo që mungon. E vazhdon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë: wa ana Isa abdullahi wa rasuluhu, dhe se Isa është robi Allahut dhe i dërguar i tij. O kelimet u hua elkaha ila Marjama u ruhun min, edhe është fjale Allahut cilën e ka hedhë, e hedhur të Marjama dhe shpirt prej ti. O el gjennet u haq, o naru haq, sa të dëshmon se gjeneti është haq, pra i vërtet, edhe zjarë i gjenemit është haq, i vërtet. Edhalehu Allahu el gjennet ala ma kena min el amel, dhe Allahu subhanahu wa taala do të afus në xhenet në bazë të veprave të cilat i ka vepruar, ose sipas veprave të cilat i ka bërë dhe i ka vepruar. Akhrajahu, sot që do të dhisë transmeton Buhariu Muslimi. Pasoj për këtë Isa alayhis salam, siç e dimë është Isa i biri i Mariamës, që Allahu subhanahu wa taala ka krijuar prej nanës pa bab. Përmes saj Allahu subhanahu wa taala ka dëshiruar se ta shfaq fuqinë e tij para robërve ti, dhe që Allahu subhanahu wa taala është i fuqishëm për çdo gjë. Dhe ngjarjen e Mariamës alayhis salam Allahu subhanahu wa taala ka përmendur në Kur'an gjithsesi dhe në detaje. Po prej kohës kur ajo është rrit, ka qenë fëmijë, është rrit, domethënë është rrit, është zhvilluar në një shtëpi të mirë, në shtëpi të adhurimit, dhe që prindi i saj, pra babai i saj, ka vdekur duke qenë e vogël. Dhe pastaj kujdesin ndaj saj ka marrë përsi për Zekerjaja, pejgamberi Allahut, alayhi salatu wassalam. Nga se tezja e Mariamit ka qenë, do thot, gruja Zekerjas. Allahu subhanahu taala thot në surën Ali Imran, në ajetet, vazhdojnë pra ajetet prej ajetit 33, thot: Inna Allah astafa Adem wa Nuha Munuha wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamin. Tha dhe vërtet Allah subhanahu taala ka përzedhur Ademin edhe Nuhën, si dhe familjen e Ibrahimit dhe familjen e Imranit, mbi gjitha krijesat. Po i ka përzedhur me qenë krijesa më të veçantë të Allah subhanahu taala. Dhurriyatan ba'daha min ba'd, dhe ata kanë qenë pasars njëri pas tjetrit. Wallahu sami'un alim, dhe Allah është dëgjusi dhe i gjithdishmi. Pasaj vazhdo në thot, idh kalet imratu Imrane, kur gruaja Imranit ta, pra për qëllim është nana Mariamit: Rabbi inni në dhartu leke ma fi batëni muharraran, fa të kabbel minni. O Allah, në kam zëtu, se atë që e kam në barkën tim, do të bëj, pra atë fmi cilë është në, duke rritur në barkën tim, do të caktoj që ti shërbej, pra është pisa shenjt Allah subhanahu wa ta'ala. Fa të kabbel minni, pra ndaj pranaj e pëjmeje. Inna ka anta as-sami'u al-alim, thot vërtet ti je dëgjuesi dhe i gjithdijshmi. Pra është zotuar se fëmin cilën e mbart në barkun e saj, me caktu si shërptor i Beitul Maqdisit, pra xhamis që është në Palestinë. E që është një prej tri xhamiave që do thot dallojnë prej xhamiave tjera në tokë. Falamma wada'atha, atar Allah subhanahu taala thot kur ajo e lindi atë, pra ka shpresu që me linë djallë. Nga se në atë kohë, do thot djallë kanë qenë ata cilët
kam pas mundësi me kry këtë mision kaq të rëndësishëm, këtë mision kaq të madhor, pra të shërbej me zidul aksas, ose bejtul maktisit. Felemma vadaat ha kalet rabbi inni vadaatu ha unta vallahu a'lamu bima vadaat. Sa të dhe kure ka linda to, atë ka thonë o zotej më në linda femër, pra vajzë. Sa të Allah subhanët ala din më mirë se qëfar ka lindur aja. Pra jo, këto fjali ka thonë në formën dhe duasë, jo për me njoftu apo mi tregu Allah subhanahu taala se ajo ka lindur po vajs. Në një lezim tjetër ajete thot wallahu a'lamu bima wada'tu. Allah e din më mirë se çfarë kam lindur un. Po nuk ka qenë qëllimi i fjalëve të gruas së Imranit mi tregu Zoti saj se çfarë ka lindur, mirë po përmes këtyre fjalëve ka dëshiruar me lut Allah subhanahu taala. Wa laysa adh-dhakaru kal-untha, vazhdon Allah thotë edhe nuk është moshkulli sikurse femra. Pra, në këto që është një kash të rëndësishme, këto misione kash të rëndësishme, këto detyra kash të mlaja, si së është shërbimi në Bejtul Maqdisit, burrat edhe meshkujt janë më të vlefshëm edhe më të mirë se sa gratë. Pra, burrat në disa raste mundën mi kry disa detyra, që nuk mundën t'i kryjnë ato detyra gratë, femrat. Pra, në arsye se Allah s.w.t. ka vendosë në krijimin, fizikun edhe trupin e burrave, fuqi edhe i ka dalu prej krijimit të grave. Kjo sa i përket llojit, ndërsa sa i përket individëve, atëherë ka mundësi që disa prej grave edhe femrave të jenë shumë më të mira se sa shumë prej burrave. Mirë, po sa i përket llojit, atëherë burrat janë më të vlefshëm më të mirë se sa gratë, kështu në përgjithësi si lloj. Gjasë ata kanë mundësi mi kryjnë disa punë, disa vepra që nuk është në forcën dhe mundësinë e grave të kryjnë edhe të zbatojnë ato vepra. Kjo Allah pasaj vazhdon thot wa inni, po i tregon fjalët e nanës së Mariamës sot, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha min ash-shaytanir rajim. Sot Allahna kërkoj prej teje ta mbrosh atë dhe pasardhësit e saj prej shejtanit të mallkuar. Fa taqabbalaha rabbuha bi qabulin hasan. Sot atë Zoti i saj e pranoi atë me pranim të mirë. Pra e pranoi Mariamën alayhis salam, që të jetë si shërbëtore e Beitul Maqdisit. Bi kabulin hasen, u anë bëtë hanë e bëtë në hasenat, sa të Allah s.a. dhe li bërë që ajo të rritët me një zhvillim apo rritët mirë, pa përselim është të rritët me bindje edhe në adhurim dhe Allah s.a. Vë kefele ha Zekeria, thot edhe Allah s.a. dhe li ka bërë që Zekeria të jetë kujdestari saj. Në një lezim është vë kefele ha, vë Zekeria ka marë për si për që me marë më kujdes për ta. Nga se si shvazhdojnë ajetet, Benu Israel, kam pas debate mes tyre se kush është ai i cili po e merr përsipër kujdesin ndaj Mariamës. Qase ajo ka qenë vajza e njërit prej dietarëve, edhe njerëzve dalluar në mesën e tyre. Kështu që kanë filluar do thotë të ngarojnë se cili prej tyre është ai i cili e merr përsipër kujdesin ndaj saj. Qur thot Allahu subhanahu wa taala dhalika min anba'il ghaib nuhihi ilayk. Kjo ka qenë ose këto janë lajme të ghaibit freskëta që ne po ti shmallim ty. Wa ma kunta ladayhim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu maryam. Sa të nuk isha prezant aty kur ata i hodhën lapsat e tyre, se cili prej tyre do thotë e merr përsipër kujdesin ndaj Mariamit. Po kanë përzgjedhin se kush do të jetë kujdestari i saj, kanë bërë përmes shortit. Do ani kanë hedhë lapsat e pastaj kështu kanë vendosur se cili prej tyre është ai se do të jetë kujdestari i Mariamit. Thotë uma kunta ladayhim idh yahtasimun, do nuk isha aty prezant kur ata debatonin mes tyre. Po me këto fjalë Allah subhanahu taala i drejtohet Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Po ti nuk ishe prezant aty me dëshmu, po me shekujt brezat e mëhershëm se çfarë ka ndodhur aty. Mirë po, këto janë pe ajeteve të Allahut, pe mrekullive që Allah subhanahu taala ka dhënë këtij të dërguari sallallahu alaihi wasallam, dhe që Allah subhanahu taala e ka treguar se çfarë ka ndodhur të kaluarën. Atë aqë mirë sa me qenë ajë prezent edhe me pa atë me dëshmu me sytë e ti. Sa që edhe vetë Benu Israelt janë quditur edhe janë mahnitur, kur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ju ka sjellë atyne lajme edhe informata cilat, ata nuk i kanë ditë që kanë ndodhur, do thotë, të pararësit e tyre. Do thonë të kanë qenë të përmendur në librat e tyre, në historitë e tyre, i kanë ditë dietartë, edhe, do thotë, paria e tyre, mirë po, dhe do në disa detaje, disa ullësira, me cilat ka orë pejgamberi sëllëm, të reguin sa i vërtet është i dërguar i Allahot. Pa ju ka të regu, se qëfar ka ndodhur në detaje, në brezat e mëhershëm. Kjo të regon
Pa ka qenë si muajgjizë mrekulli që Allahu subhanahu teala ka dhënë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe tregon se ky Kur'an nuk është prej Allahut, nuk është prej këtij, por është prej Allahut. Ka se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, siç e dim, ka qenë analfabet, pra as nuk ka ditë me lexu as me shkru. Prandaj çdo gjë që i ka shpall Allahu subhanahu teala, çdo gjë që e ka lexu pejgamberi ka qenë shpallje prej Allahut. Që thot Allahu, inna hadhal Qur'ana yaqussu ala bani Israila akthara alladhi hum fihi yakhtalifun. Të vërtet kur Kur'an tregon për Benu Israilit shumicën e atyre ngjarjeve rrësile ata kanë mos pajtime. Kjo të regon se është për gjërave që vërtet janë të qëndishme edhe të habitshme. Se është për libra më dvonë shumë që ka zbrit, me gjithë këtë do thotë të regon për ngjarjet e pohve të kaluar, ashtu që shka ndodhë në realitet. Pa, kjo është për më këllive më të mëlajem që ju ka dhonë për nga meri sallat, nësëm pra këj Koran këj libra. Pra shtu ka ndodhë që ata kanë hidhë short, edhe short i ka ra Zekerias. Edhe si shtë tha ma lartë, Zekeriara ka qenë, po burri i tezës të nanës të mërimit. Pasaj, vazhdojnë a i dhe thotë, kulle ma dekhala alejha Zekeria el mihrabe. Sahar që Zekeriaja, alej salam, ka hynë e mihrab, po mihrab për qëllim këto është vendi ku u falë. Nuk është për qëllim pra mihrabi që është i njohur, ta është pra ajo, aj këndi apo qoshe ku falët imami. Mirë po vendi ku aj ka kryo adhurimin. Sa që ka hyu aty vajgje dhe rinë dhe herë rizka, dhe të ka gjithë të merjemi, apra për merjemi së fornizim. Kale jam mërja mu enna le ke hedhe, kale të huemi një ndila. Atere ka pitu mërja më për nga për dhjën kjo fornizim, ka thonë kjo vjen prej Allahut, subhanahu wa ta'ala. Po kjo është prej kerameteve, me cilat i ka ndëru Allah, subhanahu wa ta'ala, edhe vazhdojnë me ndëru disa prej robërve ti, miqve ti, dashurve ti, evlijave ti, që për shembull në këtë rast, te Zekriaja, do thotë te Meryem alayhi salam, ose alayhi salam, në gjatë dimrit ose sezonës dimrit, stinës dimrit ka gjetë, do thotë fruta të verës. Kurse gjatë verës ka gjetë fruta të dimrit. Pra Allah subhanahu taala ka sjellë këto si nderim e respekt ndaj saj. Allah është falë në këtë vend, edhe askush nuk ka pas mundësi me pas kontakt me të. Do thotë me pas mundësi qasje që mi folë asaj e kështu më rrëtë. Mirë po, Zekriaja ka qenë që ka hyu aty dhe shkojdis për to dhe ka gjithë të fërëzit. Po, pej Allah subhanahu wa ta'ala. Pasaj Allah subhanahu wa ta'ala vazhdo një përmen gjarën me Zekriaja edhe që e ka lutë zotin e ti. Po dhe në këto ajete që jenë surën Ali Imran, që Allah subhanahu wa ta'ala mi dhanë. Pre ka po këtë mrekullitë Allah që Allah mi dhanë edhe ti një pasarës të mirë dhe vëtshëm. E pasaj gjithashtu Allah subhanahu teala përmend vazhdimin e ngjarjes Mariamit se si ka mbetë ai shtazon me Isën e thotë: "Wa idh qalat il malaikatu ya Maryam inna Allah istafaki wa tahharaki mustafaki ala nisa'il alamin." Thotë kur melekt kujtoi kur melekt i than Mariamit: "O Maryam, vërtet Allah subhanahu teala të ka zgjedhë ty. Ja të ka bërë të pastër, të ka pastruar. Prej mëkateve, edhe me qenë grua e lirë. Ja të ka zgjedhë ndaj gjitha grave të botës. Ja Maryam më kënu të ili rabbi ki vës gjudi i vërkëi me arë rakëi në. O Maryam, nështraje o Zotit tonë, adhuraje o Zotit tonë, bë sejtë për hirtina, bë ruku për hirtina, më ruku së bashku me ata që i bojnë ruku Allah s.w.t. Dhalike min emba i lhoj binu hihi i lejk, thëtë Allah s.w.t. Zotë kjo ka qenë prej, ose këto janë prej lajmeve të gajbit që ne të shpallim ty. Pra, që është ta mahlar kjo mrekulli, nga ditë i pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Allah sikur po i drejtohet për njësëm nga ditë e ti, o i dërguar, duke shenë i dërguar i fundi se qëfar ka ndodhur, me herët pra asë nuk tin me lezu, asë nuk tin me shkru. Pra kjo është për nuk li, atë maje që ne të kemi dhonë ty, o i dërguar i Allah sallallahu alaihi wasallam. Edhe vazhdan Allah i drejtohet, thotë, wa ma kun të ledejhim i dhjulkune, aklamehum e juhum jekfullu mërjeme, wa ma kun të ledejhim i dhjahtesimun. Edhe nuk ishen, të hëtë të kata, prezent aty, kur ata i hodhen lapsat, cili prej tyre po e merë, po kanë hedhë shërtë qërsa më lërë, cili prej tyre po e merë Meryemin në kujdestari, edhe nuk ishe pranë tyre kur ata debatonin. Po, Allah sukur po e thotë, kusht po të regon ty për këto gjëra? Po, sigur nështë ishte Allah, atë kjo do të betej pilojme lajme dhe gajbit, po pilojme të kaluara, nëse gajbi, do të qale a gajbi, frecësia, pra sekreti,
përdoret edhe për antarmën, mirë po përdoret, për antarmën, këto kuptohet, nuk e din asë kur tjetar për është Allah subhanahu taala, mirë po përdoret edhe për të kalumen, që ka mundësi dikush për njerëzën me ditë, mirë po, në është një pjesë e madhe nuk e din, Allah subhanahu taala është ai cili të dërguar e tij, ja ka mësu gjërat që ndodhen tarmën, që do ndodhen, po edhe gjërat që kanë ndodhen të kaluar. Pasaj vazhdon Allah subhanahu taala thotë: "Idh qalat al-mala'ikatu ya Maryam, inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin minhu ismuhu al-Masih ibn Isa ibn Maryam, wajihan fi ad-dunya wal-akhirati wa min al-muqarrabin." Sot kujtoja kur melekt i than: "O Maryam, Allah vërtet po ta sjell ty lajmin e mirë, edhe po të përgëzon me një fjalë prej tina, emri i cili do të jetë Mesihu, Isa i biri i Mërjemës, i cili do të ka pozitë lartë të Allahu subhanahu teala në këtë botë dhe në botën tjetër. Edhe do të jetë prej robër të afërt të Allahu subhanahu teala. Wa yukallimu an-nasa fi al-mahdi wa kahlan wa min salihin, fa dalla është që do të flas njerëzve qysh në djep. Po do të flas njerëzve në djep, edhe do të jetë prej besimtarëve të mirë. Kjo përgëzim për Mërjemën. Mirë po Mërjemja, do thot është habitur dhe çuditur me këtë fjalë, me këto fjalë që ka dëgjuar prej melekëve. Çu shko mundsi që asaj Allah subhanahu taala më dhon fëmijë, prandaj sa ai nuk është e martuar. Qalet rabbi anna yakunu li waladu wa lam yamsasni bashar. Ata ajo tha Zoti im, si të kem un fëmijë kur mua nuk më ka prekur asnjë burr. Qale kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha. Ata i ka bërë sot kështu Allah subhanahu taala krijon çfarë dëshiron sipas vullnetit të tij. Idha qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Kur Allahu gjikon për një gjë, atër Allah vetëm i thot bëhu dhe ajo bëhet. Wa yuallimuhu al-kitaba wal-hikmata wat-taurata wal-injil. Fa Allahu do t'i mësoj Isës alayhis salam librin, urtësinë, Teuratën dhe Injilin. Wa rasulin ila bani Israil, do t'i jetë i dërguar tek banu Israil. Edhe do t'ju thot anni qad ji'tuhum bi ayatin min rabbikum. Un kam marrë me mrekulli, me ajete, me prova pi Zotit tuaj. Edhe vazhdojnë ajetet dhe një fund. Kër kjo është e Allahu subhanahu wa taala ka përmend zhvillimin edhe rritjen e Mërjemit alayhis salam dhe birit saj në Isës alayhis salam. Pra që ata do thotë janë rrit në një shtëpi të mirë, në një shtëpi të adhurimit, një shtëpi të madhe. Për këtë arsye, kur Ja'far ibn Abi Talib radiallahu anhu ja ka lexuar këto ajete, po në Xhashiut, në prezencën aty në e priftave, në prezencën aty në patriarkëve, e kështu më rodhëm të mlajve, të krishtarve, atër në Gjashiju ka pranu që kjo është pali për Allah së mëndër. Edhe ka thonë, hadha hua walledhi enzal ala Musa jakhru gjomin mishkatin wahide. Kjo është që po milizoni mu, të fjallë, edhe ajo që i ka zbit Musës, dalin prej një burimi. Për këna i për këtë arsiju edhe në Gjashiju, radiallahu anhu, edhe Allah më shëroft, e ka pranu islamin. Po kur e ka lezu, ose i ka lezu ajetet e ka pas, e ka dëgju se qëfar po të regon Allahu subhanahu taala për lajme që kanë bëjnë me Isën a.s. Pa detajet e lindjes tina, e kështu më ratë, pra e ka kuptu që këto nuk ka mundësi tjenë për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po këto po thot, më në Isa, abdullahi wa rasulhu. Isa pra është, do të dëshmojë se Isa është robi Allahut dhe i dërguar i ti. Pra edhe për këtë pjesë raditit, flitet njëta në fjalë ose njëta së qarimit, njëta të shpjegimit dhe qëllime, sigur se për shahadetin që Muhamedi është i dërguar i Allahut, që shkemi i thonë në pjesën e partë të shpjegimit këti hadith. Mirë po, ajo që në dalën e vërë se ne e besojmë shpallin që i ka zbitë Isës a.s. Mirë po, nuk e kemi për obligim me pasu dhe me ndjeka tonë, nëse shëriati ti e kundërshton shëriatin tonë. Pra shëriatet që kanë qenë maherët, ligjet, dispozitat, që kanë zbrit për i gamarëve të maherëshëm, i kanë tri gjendje, ose tri raste. E para është, që me nëse ato e kundështojnë shëriatin tonë, atër ne do të me punu me shëriatin tonë, me ligjet tona, që e ka zbrit për i gamarëve sallallahu. Nëse ato vinë përputhje me shëriatin tonë, atër në prapë e pasojnë a shëriatin tonë, pra ligjet që i ka zbrit për i gamarëve sallallahu. Nëse, do thot në shëriatin ton, shëriatin jon ka heshtë rathasajnë që është ardhë në shëriatit e mahershme. Ata në këtë qështje, po nuk ka përmendi që ka shëriatin, asë që është pajtim, asë ku dështim. Ata në këtë rast, ose në këtë gjendje djetartë e usul fikut, po bazat fikut kanë mos pajtime se qëfar duhet vepro. Pra lejohet me punu me to, apo mi praktisat.
Shejhu Uthejmin, Allah më shoqëroft, thotë e vërtetë është se ne ato janë edhe shariat edhe për neve. Vësill si argument ajetin surën En'am ajetin 10 ku Allah subhanahu taala thotë ulaika alladhina hada Allah fa bi hudahum muqtadi. Ata janë cilët Allah subhanahu taala i ka uzu, pra i drejtohet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam për pejgamber të mëshëm. Prandaj thotë të ndishe edhe pasaj e uzimin e tyre. Po ashtu Allah subhanahu taala surën Yusuf në ajetin 11 thotë laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Në ngjarjet e tyre, në tregimet e tyre ka mësime për ata që kanë mend. Dërsa sa i përket Isës a.s. janë dy grupe cilët kanë deviju dhe kanë kalu në ekstrem, në ekstremizm, pra i kanë të i kalu kufit në raport me Isën a.s. Të partë janë ata cilët e kanë përgënjështu shpallin që i ka zbrit Isës a.s. dhe i kanë akuzu ata me akuzat rana, pra i kanë thonë që është fëmija shlitshëm dhe që nana tina ka qenë lavire, Allah në rujtë, dhe sa i nuk është pejgamber, të prandaj edhe e kanë bytë. Po sharia ti kësht llogaritë që ata kanë bëjt. Po te Allahu subhanahu wa taala është gjyku që ata janë prej atyre që kanë bëjt Isën alayhissalam. Ky ka qenë vendimi apo gjykimi i Allahut për ta. Allahu subhanahu wa taala kur flet për ta thotë inna qatalna al-masiha ibn Isa ibn Maryam. Ata thonë se ne kemi mbyt Mesihin Isën birin e Maryamës. Mirë po, sa i përket vendimit edhe gjykimit të Allahut që ka të bëjë me kaderin, caktimin e tij, atë ata kanë rrit ose kanë përgënjeshtru. Do thotë ai nuk e kanë thënë të vërtetën. Gjasë bën shumë ata nuk e kanë bëjë shtat Allahut subhanahu wa taala, mirë po Allah ka shpëtuar prej tyre dhe ka ngrit tek vetja e tij. Mirë po e kanë mbyt atë i cili ka pranjo Isës. Pra atë është që kanë ata kanë vrarë atë kanë gjuhë. E ky grup pra janë hebrejt. Këta janë cilët e përgënjeshtojnë edhe nuk e besojnë Isës. Grupi i dytë janë krishterët, cilë e thonjë se Isa është i biri Allahot, apo është njani për treve, pa në të pesojnë trinitetin, apo është, do thot, vetë Allahot, pa e adorojnë si Allahon, si Zotin. Edhe ata nuk e kanë thonë të vërtetin, në këtë qështje. Edhe ata se kanë thonë të vërtetin, në këtë qështje. Pra këto e në tri besime, apo mendime tyre, besime tyre vërtet, akide tyre që i kanë thonë gjithmonë, edhe Allah subhanahu taala i përmend Kur'an. Për shembull thotë laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-Masih ibn Maryam. Po vërtet kanë mohuar ata kanë kufër ata që thonë se Allahu është Mesihu i biri i Maryamës. Po kjo është një prej besimeve që ata kanë për Isa alayhis salam. Në një ajet tjetër thotë laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalath. Kanë mohuar ata që thonë a kanë më kofër, ata cilë e thonjë se Allah është njëri për i trinitetit, për i trinis. Kërse reja i të tërë Allah thotë, vokalet i në nësarul Mesihu bënullah, edhe të kështarët tanë, Mesihu është i biri Allahot. Dhe li ke kovluhum bë e fuahim, thotë kjo thjeshtë është një fjallë që e thonjë ata me gjuhët e tyre, pra nuk është e vërtit. Edhe sot e kësoj ditë, të thotë ata i përhapin këto besimet kota, rrëth Isës a.s. vazhdimisht, do thonë në përshkrimet e tyre, në për ligjëratat e tyre, kanalet televizive, radiot, e kështu më radhë. Vazhdimisht thonë që Isa ka qenë i biri Allahut, edhe i ka ardhur që të shpëtojë njerëzimin, po shpëtimtari. Po i përsëritën të njëjtat akide, të njëjtat besime që i kanë pasur krishterët e mëhershëm. Po, dhe sot e kësaj dite vazhdojnë me shpifën në këtë mënyrë për Isën alayhis salam. Po që ai është Zoti shpëtimtari ose i biri i Zotit, edhe ai ka lejuar veten me vëra në mënyrë që pra, pasaj njerës të kanë bytë, ato e kanë gushdu mënyrë që mi pastru njerës për me katë të cilën e ka bëha Ademi a.s. Kështu thonjë ata, dhe vërtet të thonë këto janë vetëm shfifje për Isën a.s. dhe nuk ka kur gjë, asë gjë të vërtet në këtë shkare, ata e pretendojnë. Pra kështu, në sakidja jonë rrës Isës a.s. është që ne, qyshe e pon këtë hadith, dëshmojnë se Isë është robi Allahot dhe i dërguar e ti, dhe se nona ti ka qenë sindika. Po besimtare e vërtet edhe e pastër. Qysh na ka njoftu Allah subhanahu taala për këtë? Dhe që Allah subhanahu taala e ka rujt nderin edhe moralin e Mërjemës alesna. Dhe aje ka qenë e virgjë. Mirë po, do thotë Allah subhanahu taala, ose rasti Isus alesalam, është sikur se Allah ka kriju në gjaj shumë, sikur se rasti në Ademi që shkrimi e sharu ma vun, po që vetëm i ka thonë bëhë dhe i bëhët. Pra ndaj, kër ne themi, ose në këtë hadith, kër dhe thëtë për nga mesam, ene Isa e Abdullah, dhe me dëshmu dhe me besu që Isa, është robi Allahot, do kemi refuzim dhe kundërpërgjigje ndaj të kristarëve.
Pa pa tjetër do të njeriu më dëshmu, që Isa është rob i robruar, por në sundimin edhe zotrimin e Allahut. Nuk është ai i cili zotron diçka apo ai i cili sundon diçka. Nuk ka asgjë prej kompetencave të rububies edhe as të ilahies. Pra as nuk ka zot, as nuk e meriton një pjesë të adhurimit. Që është atë Allahu subhanahu teala, "Ma takhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'hu min ilah." Allahu subhanahu teala nuk ka zgjedh askën si fëmijë tina, si birë tina. As nuk ka pas do thot të adhuruar tjerë krahës ti. Idhen le dhehebe kullu ilahin bima khalaka, wa le ala ba'du hum ala ba'du. Atëherë thot si kur të kështë qenë kjo vërtet, po që Allah subhanët ala ka marë tjerë, si biti, apo si birti, apo të adhuruar krahës ti, ka leju me ndodhë kjo, atëherë thot gjdo ilah, gjdo i adhuruar, do të amërë të pjesën cilën e ka kriju. Edhe ata pastaj do të mundoheshin që me sundu në idionit tjetërit. Me qenë se cilë i ma lartë se zotë tjetër. E kjo pasaj do të qënë të deri të shkatrimi i universit. Pada e Allah subhanët ala po asilë këtë argument logik, që nuk ka mundësi me pas birë apo me pas të adhuruar tjerë krahës Allah subhanët ala. Po këtë kjo univers është i krijuar edhe drejtohet për një zotë, për një krijusi, për një të adhuruar e që është Allah subhanët ala. Pasaj thotë subhanallahi amma yasifun, Allah i pastër dhe i lavdruar është Allahu, ndaj asaj ose mbi atë që ata ja cilësojnë ose ja përshkruajnë Allahu subhanahu teala. Alimu al-ghaibi wash-shahada, fa ta'ala amma yushrikun, thotë ajo është i dishmi që e din fshehtën edhe dukshmën, thotë dhe i lartësuar është ai nga ata që ja shoqërojnë në adhurim Allahu subhanahu teala. Po këto janë ajetet 92 edhe 93 të surës Mu'minun. Kurse në fjalën wa rasuluhu, po me dëshmu që Allah është i dërguar i Allahut edhe pa robi Allahut edhe i dërguar i tij, këtu kemi kundër përgjigjen taj hebrejve. Po pa të tërpa që shumë njeri ju do të gjithashtu me dëshmu, po me qenë besimtar se Isa është i dërguar i Allahut, i dërguar i vërtet edhe i sinqert. Edhe për Isa në thejme, ashtu që shka thonë ai për vetën e ti. Ose që shka thonë, po për vetën e ti, kërë do të kale, inni abdullahi, ata një el kitabe, më gjale një nebija. Unë jëmë robi Allahut. Allah më do të më jep librin ose më ka dhënë librin, po më ka shpall librin, më ka bë të dërguar pejgamber. Wa ja'alani mubarakan ayna ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Qet Allah subhanahu taala mua më ka bërë të bekuar të bereqetshëm kudo që jem. Edhe më ka porositur me fal namazin, edhe më dhon zakatin. Wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran 'asiya. Qet Allah subhanahu taala më ka bërë mua të jem i sjellshëm dhe i respektueshëm ndaj nënës time, dhe nuk më ka bërë njëri atë arrogant, dhe që nuk i bindem dhe nuk e dëgjoj nënën time. Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma yub'athu hayya. Thotë edhe paqja, selami që unë për mua, ditën kur kam lindur, ditën kur do vdes, edhe ditën kur do të rinxhallem prap. Kështu pra Allah subhanahu teala tregon për Isën alayhi salam, për fjalë që ai ka thënë vetë për veten e tij. Përsa Allah subhanahu taala thot në surën Nisa në ajetin 172: La ilaha yastankif al-masih an yakuna 'abdan lillah wa lil malaikati wal muqarrabun. Mesihu nungurën nuk tregohet me njëmall që mos jetë rob i Allahut subhanahu taala. Po nuk e ka problem ai. Edhe nuk e ka atë arrogancën se me njëmallsinë që mos ti nështrohet të jetë rob i bindur ndaj Allahut subhanahu taala. Po këtë as me lekt e afërm që qëndrojnë afër Allahut. Këtë janë edhe logaritës si privilegj, edhe një pozit të lartë që me shenë rob i Allahu subhanahu teala. Kur të bi Allahu më shëroft, kur të fletë rast të hadisë, thot, o istefadu minhu, ma ju lakinuhu, e nasranihu i dhe eslem. Për këti hadisë përfitohet se qëfar do të thuhet një krishteri kur do në pranu islamin. Po do të me i thonë njëjtë kështë qysh, i ka thonë për nga merin salsonë në këtë hadisë. Po që Isa është robi dhe dërguar e Allahut, fjalë e Allahut që ka hedhë të Marijës, shpirti i tij e kështu me radhë. Prandaj vazhdon hadithi thotë: "O kelimetuhu alqaha ila Maryam." Edhe Isa është fjalë e Allahut që Allahu e ka hedhë të Marijës. Po para kësaj thënë se për asaj që u sharu më lart është se askush nuk e ka të sakt edhe të pranueshëm Islamin. Po të jetë musliman i vërtet dhe i pranuar te Allahu subhanahu teala, përderisa nuk distancohet e këtyre dy ekstremizmeve që i përmenu ma lartë pra të krishtarve dhe të jahudive në raport me Isën a.s.
Po, Isa është fjallë Allah që ka hedhë të mërimi, Allah subhanahu teala ka qujtë ato fjallë. Pse? Nga se qështë thonë djetarët, o Katade, edhe tjertë për i selefe që kanë komentu këtë ajet, Isa është kriju për mes fjallës të Allah subhanahu teala. Po, kur Allah subhanahu teala i ka thonë kun, bëhu, ajo është bëhë. Po, në qështë e ta më lartë, Isa a.s. është kriju për bëhë. Mirë, po për mes kësaj fjallë, Allah subhanahu teala ka kriju për dalim prej pjesës tjetër të njerëzve cilët do thotë janë kriju me babë dhe me nënë, do me dy prind. Prandaj sipas saj themi që hadisi nuk duhet ta kuptojmë ashtu sipas kuptimit i tij të jashtëm apo të drejtë për drejtë, nga se nuk mundu me thonë që Isa është fjalë. Ka se ne edhim që Isa ka hunger book, edhim që Isa ka pi ujë, edhim që Isa do thotë i ka kryer nevojat e tij fiziologjike pasi që ka hunger ushqim. Edhe do thotë ai ka ose tek ai ka ndodhur gjithanë gjërat që i ndodhin njerëzve, do të thonë gjërat normale që i ndodhin njerëzve, për shembull është smun, ka flajtë kështu më radh. Prandaj Allah subhanahu wa taala thotë inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam. Vërtet shembulli i Isës te Allahu subhanahu wa taala është sikurse shembulli i Ademit. Khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Fat Is Ademin alayhis salam Allahu ka kriju prej dhjet. Ai ka thonë bëhu, dhe ai është bërë, pra është kriju. Qysh është në ajetin 59 të surës Ali Imran. Pra nëse ju të kuditeni e fakte se si Isa ka lind pa bab, pa vetëm prej nanës, edhe do thot ka lind si rezultat i fjales Allahot kun, atër pëse nuk po që ditit në me Ademin, ali sa mos e krimin e ti, që Allah subhanahu teala ka kriju pi dhejot, pa pa bab edhe pa nanë. Do thot thjesht me fjallin kun, bëhu, ajo është bë, edhe është kriju. Pa ndaj nuk do të që ditemi me fuqinë dhe forcën e Allahut subhanahu teala, nga se Allah është i fuqishëm për çdo gjë. Pra Isa nuk është fjala e Allahut. Mirë po, nga se fjala e Allahut subhanahu teala është cilësi që qëndron te Allahu, në qenin e Allahut subhanahu teala. Nuk është një gjë që qëndron lart Allahut subhanahu teala. Pra fjala që ti fol Allah. Kurse na Isa e dim që ka qenë qenia e Isës, pra ka qenë larg Allahut subhanahu teala. Ka qenë tokë, ka ecë, ka shku, ka hangër bukë, është kapi, është jemi kështu marat. Andaj, qërë thot Imam Mahmedi, Allah më shëroft, kër fletër edhe i kundur përgjigjet gjëhmive, e përmen këtë hadithën e Isës a.s. thot, rrëth kësaj që Isë është fjallë Allah të kanë divju këto dy grupe, pra gjëhmit, në njërë ranë, edhe të kështeret në anën tjetër. Nga se gjëhmit ka thonë, po, Isë është fjallë Allah të është pirë pëtina, mirë po, për dhe Isë është kryes, atër kjo të regonë se fjallë të Allah të janë të kryume. Ka se Isa ka, është fjallë Allah të, onë Allah ka kryu Isën. E kjo të regonë që fjallë Allah të, ose fjallë të Allah të janë kryume. Po që limi gjëhmive ka qenë, me arrinë për fundim se Kur'ani, që është fjallë Allah të është kryes, por nuk është fjallë të si cilësi Allah të. Kurse krishtar të thot, e kanë vepru të kunder tën. Ka thonë që Isa është fjallë Allah të, pra është pjesë prej Allah të. Ashtë të qysh thuhet, që një harën, për shemë, është pjesë e një robës, pa pjesë e ti, fjallë Allah, pjesë e ti. Thot edhe dytë kanë, të këtë dy grupe kanë humbë rrugën e drejtë, e vërteta është se Isa është fjallë Allah në kuptime se, që shë tha malartë, që ka shpjegu dhe kata dhe tjertë për i selefit, që Allahu e ka kriju me fjallën e ti. Ka arë si rezultat i fjallës Allah të kun, bëhu edhe ajo është bë. Pasaj vazhdo thot, më keli me tuhu el kaha i la mërjeme, po është fjale ati, fjale Allah cilën e ka hedhë të mërjeme, po e ka drejtu të mërjeme. Po kjo fjale që thonë kun feje kun, bëhu edhe është bë, e ka drejtu të mërjeme. Qështë e lezumë edhe ma lartë, dhe thot a jetën në sunën Ali Imran, në jetën pëstëron, ku Allah pëdhët inë me thali Isa indë Allah, i këmë thali Adem, vërtet shembulli Isës të Allah, si kurse shembulli Ademit. A.S. Khalaqahu min turabin, thumma qala lahu kun fayakun. Ademin A.S. ka kriju prej dhejt, pastaj i tha bëhu dhe ajo bë. Sa i përket Mërjemës, pa që ka qenë e bia i Imranit, kjo nuk është motra e Musës dhe Harunit, që është mënon disa njës. Mirë po që është ka thonë për nga meri sallallahu aleyhi vësallem, ata fmit e tyre i kanë qujt me emrat e pejgamberve tyre. Pra Haruni ka qenë një prej vlaznive, ose vlahu i Mërjemës. Mirë po nuk është kjo Haruni vlahu i Musës. Mirë po është një tjetër që e ka marë emrin e ti. Po ashtu edhe Imrani, e ka pas emrin e njajt me emrin e babës të Musës. Alehi salam. Pasaj vëllat Allah, subhanët ala, vë ruhën min, edhe
Vërtet, pejgamberi sa sa më thotë, më ruhën min, pra dhe është Isa, shpirt prej ti, prej Allahot. Edhe kjo e ka kuptimin, si kurse, që për fjallën Allah që përmanë më lartë. Po që trupi i Isës a.s. ana fizike është kriju me fjallën Allahot kun. E pastaj në këtë trup të Isës a.s. është fry kë shpirt që është prej Allahot, pra që është krijes, prej krijes Allahot Allahot. Pra që Allahu subhanahu taala ka kriju, mirë po Allahu ja ka bashkangjit vetës tina. Fjallën ruhën me në shpirt prej ti, mënyrës me të regu nderimin edhe respektin që Allah subhanahu taala ka pas për Isën a.s. Pra që e ka nderu. Ka është një rob i mirë edhe i devotshëm të Allahu subhanahu taala. Qase Isa nuk është vetëm shpirt, mirë po Isa është i përbërë për i trupit edhe shpirt. Qërë thëtë Allahu subhanahu taala, Mel Mesihu ibn Maryama illa rasulun, kad khalat min qablihi ar-rusulu wa ummuhu Siddiqa, Siddiqa kana ya'kulan at-ta'am. Pra Isa nuk është vetëm shpirt, por është trup në cilin ka qenë vendosur shpirti. Allahu po thot këtu në surën Maide në ajetin 75. Isa alayhis salam është vetëm një i dërguar, sikur se të dërguara të tjerë. Që edhe para tij ka fosë dërguar që i ka dërguar Allahu. E lëna ti është Siddiqa, pra ka qenë besimtare vërtet të sinqert. Mirë po thot këta dy, edhe nana ti edhe Isa alayhis salam kanë hangër ushqim. Po kanë qenë njerëz, nuk kanë qenë vetëm shpirtë, po kanë pas edhe anën fizike. Pra përmes fryrjes, ose përmes fjalës kun, është bë Isa alayhis salam si truk, e pasaj shpirti është fryrë në të dhe është bë, do thot shpirt me truk. Tu kur po thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam minhu shpirt prej tij, kjo është ajo pjesa në cilën kanë humb rrugën e drejtë dhe kanë devijuar krishterët. Edhe kanë menduar se Isa është pjesë prej qenies të Allahut. Këto kanë humb rrugën edhe i kanë humb pasusë të tyre. Ka se qëllimi është që është më lart shpirt cilin e ka kriju Allahu subhanahu wa taala. Po pi shpirtit të Allahut, do të thonë qëllimi është shpirtin cilin e ka kriju Allahu subhanahu wa taala. Nga se Allahu ka kriju shumë shpirtë. E prej tyre është shpirti i Isës alayhis salam. Që është thotë Imam Ahmedi, Allahu më shëroft, min emri hi ka në ruha fi. Me urdhën e Allahot, është vendosë dhe është kryu shpirti në Isën a.s. Mirë po, ne thejme që vërtet, Allahu subhanahu taala ka vërbru atyre shikimin. Dhe saj që vërbrohet, realitet që logaritës si vërbri, nuk është vërbria që njeri jo, do thotë, sprovohet me shikimin tina, mirë është vërbria zemrëve. Po zemrat që të Allah subhanahu taala që janë gjoksa, këtu kur vëbrohen, atëherë kjo është rreziku i madh. Po na tha më lart që është ditur edhe minor që Isa alayhis salam ka hangër ushim, ka pi ujë ashtu më radh. Edhe gjithashtu hebrejt kanë pretenduar që e kanë ngushtuar ato, kanë vrarë. A ka mundësi që dikush i cili është pjesë e Zotit, po që është ndarë prej Zotit me hangër dhe me pi, edhe me pretenduar tjerë që kanë arrit me vrarë dhe me mbytë dhe me ngushtuar? Kjo është vërtet një vërbëri që e goditet zemrën e njeriu kur ai beson një gjë të tillë. Prandaj, çka është për qëllimi këtu min shpirt prej tina? Po qëllimi është dietar thonë min lil ibtida. Min që tregon fillimin. Po nuk është min lil tab'id, min që tregon pjesë, po pjesë prej tina. Mirë po tregon fillim, pra që ibtida il ghaya, pra që prej tij ka filluar krijimi i Isës, prej Allahut subhanahu teala. Prandaj edhe fjala me cilën Allah subhanahu teala ka kriju, Isën ka fillu prej ti, po ashtu dhe shpirti, ka fillu prej ti, pra okay. Allah ka kriju, ka fillu prej Allah subhanahu teala. Qështë të sejme për shambull, hadha rrisku min Allah, kër rrisku është prej Allahot. Po qëllime është që Allah subhanahu teala e ka letësu këtë gjë, këtë rrisk edhe në ka sil neve. Pra Allah subhanahu teala ka përgatitur, ka kriju edhe në ka sil neve rriskun. Në gjaj shumë e kemi dhe jetin, ku Allah subhanahu teala thonë në surën Gjathia, në jetin 13, وَسَخَّرَ لَكُمْ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مِنْهُ Allahu për juve i ka nështru çdo gjë që është në qiell dhe në tokë. Krejt këto janë prej ti. Pra, që është ajme Mahmedi prej ti me urdhën e ti. Pra, kanë ardhë, këto të mira, këto bereqete, furnizime, kanë ekzistu dhe jenë kryu prej Allahot, subhanahu teala, pra Allah i ka kryot. Pra, min është për me të regu filimin që është fillu prej Allahot, subhanahu teala, krijimi tynë. Prandaj nuk ka mundësi dikush kur lexon këtë ajet me thonë që në diell i hana, lumenjtë kështu me radhë janë pjesë e Allahut.
Ta ose ka thonë kur kosh për njësë. Pra daj kur thejmë minhu, ose për janë sëmë që ka thonë është shpirt prej ti, pra shpirt që kriimi ti ka ardhë prej Allahot, subhanët tala, jo që është pjesë Allahot që është pretendonë kërsa. Mirë dikush, mërë të pytë, pa ma lartë të tha që këjtë shpirtat janë, këjtë shpirtat e bive të ademit janë kriesat Allahot, subhanët tala. Po prej Allahot, se pas ti komentimi, Allah i ka kriju. Atëherë, pëse Allah subhanët tala ka vequ Isën a.s. Po dhe të vërruhën min shpirt prej ti. Përgjigja për këto është se do thonë kjo është e vërtetë. Do thonë këto shpirtrat e njerëzve, bijve të ademit janë prej Allahut. Pa që Allah i ka kriju mirë, po Allah ka veçu Isën a.s. me këtë gjë nga se ai është kriju pa bab. Jo sikur se pjesa tjetër e njerëzimit. Pra është një shpirt edhe trup i cili është kriju pa prind dhe pa bab. Pastaj duhet ditur se gjërat të cilat i atribuohen apo i bashkangjiten apo që Allah subhanahu taala ja bashkangjet ja atribuon vetes tij ndahen në tri lloje. Janë ato qenje cilat qëndrojnë vetë, po kanë mundësi vetë me qëndru. E kur këto gjëra i atribuohen Allahut subhanahu taala, atëherë kjo atribuim është i lidhjes mes krijesës dhe krijuesit. Gjusha përmenëm Isën, apo kur Allah subhanahu taala përmen Gjibrailin, apo të shala ma lartë shpirtët e bive të ademit. Kjo është, nuk ka mundësi të thotë që këtojnë cilësit Allahut, kur përdo që ato jenë, për shembull ruha më në shpirt me Allah të kështu më radh. Nga se një gjë që ka mundësi dhe që qëndron vetë vetiju, nuk ka mundësi me konë cilësi apo atributi një gjëje tjetër. E kjo pasaj ndohet në disa, në dy loje. Pra që kjo atribuim ose kjo bashkëngjitje tjetë në aspektin apo kuptimin e përgjithshëm, pa që i përfshin gjitha krijesat. Për shembull, do thot pse i përfshin gjithë krijesat për faktin se Allahu subhanahu teala është ai i cili ka shpikë dhe i ka krijuar ato. Po i përfshin gjithë krijesat. Çu shalëzu ma jetën malart. Surën Jathia në ajetin 13. Wasakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an min. Allah e ka nështru për ju. Për ju, çdo gjë që është në qiell dhe tokë, këtë janë prej tij. Po këtë janë prej tij, krijimi i Allahut subhanahu teala. Po ashtu Allah thot inna ardi wasi'a. Surën Ankebut në ajetin 56. Vërtet Toka ime është e gjerë. Pa toka ime pejqunë Allah subhanahu teala tokën, pse është e ti nga se Allah e ka kriju. Ose njerës kërë thonë kjo është qieli Allahot, apo toka Allahot, apo gjitha krijesat janë robë të Allahot, apo gjitha pasuri është pasuri Allahot, pra për qëllim është që nga të Allah e ka krijuat. E nga njerë kjo atribuim, do thotë mund tjetë nga aspekti i veqimit. Pa që Allah subhanahu teala atribon vetës tij, edhe pse është krijesë, ka se të shëron me veçu në mesin e gjitha krijesave tjera, për me të regu pozitën e lartë që e ka të Allah subhanahu teala. Pra Allah e ka veçu për shkak të ndonjë kuptimi, apo të më thoni që përmban ajo krijesë cilën e don Allah subhanahu teala, për shkak të atij kuptimi, apo ka urnu, apo është i kënaqur në kështu më radh. Për shembull, në surën Bekara, në ajetin 125, Allah thotë, tahir beytiye lit taifin. Pa i drejtohet Ibrahimit, a.s. thot, pastraje, tahira, Ibrahimit edhe Ismail, pastrone, shtëpin time, pra kështu e që në qabën, Allah s.w.t. nga se dëshiron me veshu, mesin e gjitha shtëpive tjera, faltorave tjera, pastrone për ata që bëjnë tavaf, po pse me pastru, ka se Allah s.w.t. ka veshu qabën, mesin e gjitha shtëpive tjera, për shkak të adhurimeve të shumë të dhe mashtore që kryen atë. Po ashtu Allah s.w.t. kur fletë për Devën e Saliu thot nakat Allahi wa suqyaha. Surën Shams, ajeti 13. Po devja e Allahut. Sepse gjitha devet janë të Allahut nga aspekti i krijimit. Mirë, po pse bëhet Allahu nakat Allah, nga se bëdon me veçun mesin e gjitha krijesave të tjera. Ky lloj ose që u përmend më lart, gjitha janë krijesa. Gjitha janë krijesa të Allahut subhanahu wa taala. Ngjashëm, çështa më lart ku themi për pasurinë cilën Allah subhanahu teala përmend Kur'an edhe që takon si plashkë e luftës. Pash Allah subhanahu teala tregon se si ndohet ajo. Thuhet që është shehu Islami huwa malullahi wa rasulihi. Ai është pasuria e Allahut e të dërguarit të tij. Edhe sipas këtij kuptimi, sa shehu Islami Allah më shoft, atëherë ku themi robërit e Allahut ose robërit e gjithë mëshirshëm, atëherë për qëllim janë ata cilët e kanë adhuruar vërtet Allahun subhanahu teala. Ata cilët ju kanë bindë urnave tina, ata cilët ju në largu për ndalesave tina.
Andaj thot, kjo atribuim, po i rasti dytë që të regon, që Allah subhanahu teala ja atribon vetes për me tregu pozitën e madhe apo të lartë që kanë ata te Allahu, thotë e përfshin uluhien e Allahu subhanahu teala, po fenë e tij, shariatën e tij, ligjet e tij, pra që këta njerëz do thotë ju kanë vënë dhe adhurojnë Allahu subhanahu teala të vetmin. Ndërsa atribuimet më herët që i përmendëm më lart, ato thotë e përfshin rububien edhe krijimin e Allahu subhanahu teala. Pra që ato janë krijesat përgjithshme, shumë mirë përgjithshme krijesat e Allahu subhanahu teala. Atribuimi i dytë që i bëhet Allahu subhanahu teala është kur një gjë që i atribuohet Allahu subhanahu teala realisht s'pari atribuohet një qenie e cila është e krijuar. Po i atribuohet një qenie e cila është e krijuar edhe kjo gjë që i atribuohet Allahut i atribuohet kësaj qenie në cilën qëndron. Po kjo gjë qëndron e atë qenie. Kjo është shembulli që kemi ne në hadith. Ose do thotë që ka rëdhë në surën Nisa, ajetin 171, kur fletë Allah për Isa në Nisa, thotë, ruhum min, edhe është shpirt prej Allahot, në pra adim që shpirti nuk rrën në vetëve tiju, mirë po do të qyshe pa me dhe shalom dhe malart, Isa ka qenë trup edhe shpirt, pra në trupin i ti është vendos shpirt. Pra da edhe kjo atribuim i këti shpirtit e Allahot, subhanahu wa taala, është nga qaj aspekt. Pra që në thonë i atribuot, krijes, është tregon lidhën e krijesës me krijusin. Mirë po pse Allah subhanahu teala çu sa malar të veçan këto? Pra si më tregu po që është ka të shrif, po që Allah ka lartësuar dhe ka ngrit Isën alayhissalam sa që ja ka atribuar dhe vetës. Pa e shpirt, i shpirtave që i ka kriju Allah subhanahu teala, mirë po nuk është pjesë apo shpirt i Allahut. Mirë po ky shpirt është vendosur në Isën alayhissalam. Edhe është një gjë, një qenie e cila ka qëndru larg Allahu subhanahu teala. Edhe ky lloj do thotë është i krijesave të Allahut. Në lloj i tretë, i atribuimi të Allahu subhanahu teala është me qenë cilësi, i cila i atribuohet nuk ja vërtet nuk i atribuohet në qenë një qenie e cila është e krijuar. Prandaj nëse një gjë i atribuohet Allahu subhanahu teala, mirë po ajo është një kuptim. Apo do të thonë që nuk ka mundësi me qëndru vetë vetiju, as me qëndru të dikush tjetër, që është lloji i dytë, po me qëndru të dikush tjetër për krijesave, atër këtu thejme që është obligim me besu që ajo është cilësi për i cilësive të Allah s.w.t. Po cilësi që qëndron në qenjën Allah s.w.t. Dhe këtu thejme që është e pa mundur që ajo tjetë, ose atribuimi që ajo, dhe që atë gjëja atribuojmë Allah s.w.t. të tregon lidhjen mes krijesës dhe krijusit. Për shembull, Allahu subhanahu teala surën Araf, në ajetin 144 thot: Inni istafaytuka 'ala an-nasi bi risalati wa bi kalami. Pa i drejtohet Musës alayhis salam thot: Unë kam përzgjedhur ty, të kam dalluar në mesin e njerëzve me shpalljen time dhe me fjalët e mia. Po shpallja edhe fjalët që këtu i atribuohen Allahu subhanahu teala është një atribuim që tregon, do thon atribuimin e cilësisë të i cilësuarit. Allahu subhanahu wa taala këtë rast ja ka atribuar vetes një cilësi. Edhe kjo cilësi nuk është e krijuar. Qase nuk ka mundësi që kjo pasaj me qëndru vetë vetë. Mirë po, do thotë qëndron te Allahu subhanahu wa taala. Prandaj për kësaj po na bëhet e qartë se këto atribuimet që atribuon ose gjërat që atribuon Allahu subhanahu wa taala janë tri lloj. Dy llojet e para e pam që janë krijesa të Allahu subhanahu wa taala, kurse lloji i dytë nuk është krijesë. Mirë po është cilësi Allahu subhanahu wa taala. Të fjala e pejgamberit son kur thotë kelime tuhu, fjala e Allahut, edhe ruhën min edhe shpirt për ti, atëherë kjo fjala Allahu subhanahu teala që po i atribuohet Allahu subhanahu teala, po këto dy lloje në bashkute kur po thotë këto kelime tuhu edhe ruhën min. Prandaj kelime tuhu është cilësi Allahu subhanahu teala, pra cilësi për cilësive të Allahut, që thonë që Allahu i ka thonë bëhu, edhe ajo është bë. Kurse të ruhën minë, që është e sharun kjo për i atribuat një qenje, kështo që do thotë shpirti është vendos në trupin e Isës, edhe kështo pande kuptone që kjo aje është krijesë e Allahot, subhanahu wa ta'ala. Pasaj po dhe vëllë gjennet e haq, vëllë nara haq, edhe aje që besën se gjeneti është haq i vërtet, edhe zjarë është haq i vërtet. Po aje që dëshmën se gjeneti, e cilë që është banesa dhe shtëpia të të vëtshme, edhe zjarë që është shtëpia dhe banesa jo besimtarve, pa këto dyja janë haq, janë të vërteta. Pa ka fërë dyshimi.
Ai që beson që këto janë dy shtëpi, dy banesa që edhe sot e kësaj ditë ekzistojnë. Allah subhanahu teala i ka kriju ato. Edhe janë të përhershme, kur nuk do të zhduk, kur nuk do të shkatrohen. Pa xhenedi do të jetë për besimtarët e mirë, besimtarët e drejtë, dhe të devotshëm, e zjarri do të jetë për jo besimtarë. Mirë po që rëzati më lkaimi, Allah më shëroft, e shtëpita u banesat në përcërat kalon njëri u janë tri, ose njërës përgjësi. E para është banesa kësaj bote, e që është do thot vendi ku njëri u punon edhe fiton. Po punon edhe fiton, qëllimi është, me punu veprat mira dhe me fitu shpërblime. E dyta është shtëpia po banesa bërzekut, e që është shtëpia, o e vëtet, jeta në varë. Po bërzek do të thot penges, ose ndarje, po që ndonë do njën jetën e kësaj bote me ahiretin. Edhe jeta në varë që të kështo, el hajatu lë bërzekhia, jeta e bërzekut. Në të jetë, të dhe vërtet ndodhen disa gjëra shumë që dyqme. Aty njerës do të përjetojnë knaqësi, apo do të përjetojnë dënim. Po varë i njerë jetë ose do të jetë në gropë i gropave gjehnemit, ose do të jetë kopsh për kopshtëve gjenetit. Edhe njerës do të mbesin për në varët e tyre dhejrë sa dëshiron Allahu subhanahu wa taala mirin gjallët. Po mi mbledh edhe mi marë në logari dhe mi shpërbly. Po përshohëm që kjo është, si, dhe thot, kjo banesë është si një loj stacion i pritjes, ku njerës presin se marin gjallë dhe me dhonë logari për Allah s.w.t. Edhe e treta, pra është banesa e shpërblimit, pra që ndodhë, e kjo është, dhe thot, në kërë ndonë ditë në kja metët, pasi ndonë ditë e kja metët. Pra ose, ko do të ketë gjenet, ose zjarë. E kjo banesë kur nuk do të shkatrohet, kur nuk do të zhduket, kjo shtëpi, edhe jetë aty kur nuk do të mbaraj. Andaj nëse njëri u beson në këto dy banese, ose në tri që është jelun më lartë, atër pa tjetër që vërtet të parën e besojnë gjithë mirë, po nëse i beson këto dy të fundit, atër pa tjetër që kjo ka me nëzitë dhe ka me shtu ato me bave i pratë mira. Mu pëndu prej me kata e prej gjinova që i ka bave të këqia. Por nësa i është bindë se ka gjenet, edhe në këndë gjenet njëri nuk ka mësi me hyve që me vej pratë mira. Atër e ka me pënu për këtë gjenet. Gjithashtu në saj është i bindur që ka gjehnem. Edhe do thot ka mundësi që për mes mëkate dhe gjunaha a kufrit Allahu na rujt me hyn gjehnem, atëherë do thot të rëgoti kujdesh, a ruat për këtyn e gjërave. Bendohet Allahu subhanahu wa taala. Pa më besun në ditën e fundit, ditën e gjykimit, me gjenetën e gjehnemin, kjo bëtë shumë që është ty njerion me bavi pra të mira mu pëndu për gjunahave, mu pëndu për mëkateve. Mirë pa që nuk beson në ahirat, atër, do thot a i vepran atë që a i dëshëron nefësi ti, vetja tina. Shkëdo dhe që dëshëron, shkëdo që sësënon, që nëzit nefësi ti, a i nuk ka kufi. Kur nuk e mërë në lugari vetën e tina. Ka sa i nuk beson që do të ketë rinjallë, apo do të ketë lugari dhenja. Allah, subhanët e Allah, është i lartësuar nga ajo që do të mëzullum qartë, ajo besimtartja përshkun, pa kura muhojnë rinjallën. Allah, subhanët e Allah, i tregon disa fjallë ty në thot, Ma kalu ma hija illa hajatu në dunja, në mutu vë nahja, vë ma juhlikuna illa të dëhrë. E ata thanë, egziston vetëm jetë e kësaj botë. Ne vdesim, jetojmë edhe vdesim, edhe do thonë ajë që në shkatronën vetëm koha, pra muhojnë rinjallin. Pa ashtu thonë e jajdu kum, enë në kum i dhamitu, më kundum të raben, më i dhamen, enë në kum u khrëgjun. A mos valë kë i dërguar, po i premton juve që kur të vdesni, edhe të bëheni dhe, dhe thot eshtra, që ju prap do të rinjallani, do të nëzirani, hejhete, lima të uadun, thot shumë largë është ajo, që aj për jo prëmton. Edhe pasaj thot, in hija illa hajatu në dunja, në mutu më nahja, vë ma nahnu vive më atin. Thot është, eksiston me të mjetë, aksa i bote, jetojmë dhe vdesim edhe ne nuk do të rinjallami. Kështu thojnë, ka sa ju besimtarat e këcilit është dërguar për i gamerin, sa me kanë muhu rinjallin, e kanë muhu do të këthimin, edhe njëherë, po ashtu edhe sot i kemi, do të disa grupe, që është janë atestet, apo dëherjun, pa ta që besojnë se ko është ajë që ndikën të ta, nuk besojnë që ka zët, nuk besojnë që ka rinjali, nuk besojnë që ka logari dhenje, po ashtu dhe thot janë edhe filozofet, që le thonë që këtu gjëra, pra gjenet e gjenime, thënë, si eshtë janë gjëra të imaginuara, pra për dobit njerëzve, pra pejgamert, edhe të dërguarit profetet, thonë që i kanë sjellë këtu gjëra, imaginare, njërë që me, dhe thot mi detyru njerës me punu vepra të mira. Për ndryshe as nuk ka gjenet,
as nuk ka xhehenem, as nuk ka ringjallje, mirë po ata thjesht i kanë imagjinu, i kanë shpik me mendjen e tyre këto gjëra, do thot nga aspekti që me rajt për një dobi, po kanë gënyi për një dobi më të madhe, që njerës pasaj me qëndru, do thot me punu vepra të mira, i lonë vepra të ulta, do thot vepra të kësia, e kështu më rafë. Përëndryshë, a thojë nuk është të vërtej që egziston gjenetë dhe gjenem. Këta që unë filozof më khajjile, po është të e kam pasamën për imaginatës. Po edhe është një grupë i grupeve të filozofe. Pasaj ka gjithashtu dhe grupe prej batinive, pra për sekte në islam, cilët e mohojnë gjenetën dhe gjenem. E a thojnë ata gjenetën dhe gjenem thjesht njën simbole, nuk ka diçka reale dhe vërtet që egziston. Prandaj, jo besimtar, me grupet e tyre ndryshme, cilët i atribuohen, pa parë se është ai një llojtar apo janë dehri, po që besojnë se ku është ai që vepron te ta, apo janë filozof, apo janë batini, gjithë këta do thotë nuk e besojnë ditën e fundit. Për këtë arsye Allahu subhanahu teala i ka kërcënuar atë arsh, pra ka thonë e fa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna turjun. A mos menduat se ne ju kemi krijuar ju kot, ju kemi krijuar kot dhe ju nuk do të ktheheni te ne. Do të thonë nëse nuk ka ringjallje, nuk ka llogari, atëherë kjo i bie që ekzistimi këtyre krijesave është, do të thonë thjesht një kotësi. Pasi do thotë këto krijesa ekzistojnë mirë, po nuk ka ndonjë përfundim, nuk ka ndonjë rezultat. Pse më ekzistu këto krijesa, nuk ka ndonjë qëllim. Po ai që bën padrejtësi, ai që zullumçari, i bën padrejtësi tjerën këtë botë, i vran. Do thotë i bën padrejtësi tjetër, i bën mëkate. Në anën tjetër kemi njerëz besimtarë devotshëm, cilët e lodhen veten në adhurim të Allah, subhanët e nga bindin të Allah, e las njëri për këtyre, nuk marrin do thotë shpërblim, apo dënim, vërtet Allah, subhanët e nga është i lartësuar për kësaj shfifje, ose për kësaj besimit të kotë. Mirë po nëse, theme që ka rinjallje, ku njerët do të bohen, edhe do të shpërblim për veprat e tyre, ai që është bamirës, do të shpërblim për bamirësin e tina, ai që është vepër kesh, do të shpërblim për të kesh të këshijet e ti. Atër kjo, do thot në asjelë se rezultat që ketë kjo kryesa, thot jenë kryu për një urtësi edhe për një qëllim, pa nuk jenë kryu kotë së koti. Po ka prej, na edhim që ka prej njerëzve diktatorëve kështu më radhë që kanë vdekë në jetën e kësaj bote dhe nuk e ka marrë në dëshkimin që e meritan. Në anën tjetër kemë, do thot, në besimtar njerëz të mirë dhe devotshëm, cilët kanë vdekë duke qenë varfëri edhe të smutë. Pse? Do thot, pa tjetër ka një urtësi apo një qëllim këta, ka se shpërblimi ose dënimi për dy palë do tjetë në ahirat. Këta e do thot i pres shpërblimi, jo besim të artë, zullum qartë, diktatorët i pres dënimi atje në ahirat. Kurse besim të arin dhe vëshëm, besim të arin e mirë, e se li ka vdek prej smundjes apo në varfri, edhe këta e pres shpërblimi në ahirat pra në gjenet. Ka se, qërë thamë Allahu subhanahu teala, gjitha këto krijesa që i ka kriju, edhe gjitha këto gjëra që i ka caktu me ndodhë, ka caktu për një qëllim, pa tjetër pa do të ketë një rezultat, pa tjetër do të ketë një qëllim, ku përfundon, do thot, një qëllim i cili ose rezultat ku përfundon ai. Qërë thamë Allahu, pra, e jahsebul insanu, e një të rakë suda, a mos me ndoj njëri u që, ne do të alojmë ato suda, po qërë ka dhe në Hasan el-Basri, suda është, që asë nuk të ta urdojmë, në obligime, as nuk të ndalojmë, nuk do të ndalojmë prej disa gjërave, që as nuk të rinxhallet, as nuk do të shpërblehet, po thjesht, a mos mendoj njeriu që ka ardhur me hangër dhe me pi, e pastaj disa me bëjnë intriga, me bëjnë mëkate, edhe me përfund u që është e tillë, mos me marrë kurfar shëndënimi, apo kurfar shpërblimi. Apo në anën tjetër, që tjetë tjertë mu lodhë, vetën e tyre me adhurim, ju bindë Allahu subhanahu teala me ibadete, edhe më përfundu që është e atyë dhe mësë më parë kur falë shpërlimi. Adaj, kjo është ajo aspekti që përamëson kjo hadith, që ne do të me besu blind shumë në egzistimin e gjenetit edhe zjarët. Nga se njeri ju kur beson në egzistimin e gjenetit edhe zjarët, pra që hlemit atëherë që është thamë, kjo është ty në ata dhe të ranë me bëvi për atë mira, o pëndu për e për atë kësia, nga se din që du të ketë rinjallë, du të ketë logarithënje. E shumë për njerëzve kanë muhu këta që thamë më lartë. Pra pa tjetër do të me pas besim, pa tjetër do të me pas bindjen në këto gjërë. Edhe dim ne që prej, një prej 6 shtylla të imanit është me besu dhe valjom il ekhir, ditën e fundit, pra rinjallin. Nëse i kthejmë i Koranit e shumë që
Në disa raste, Allahu subhanahu teala përmend në disa ajete besimin në 6 shtyllat. Në disa raste i përmend 4 shtyllat iman. Në disa raste i përmend vetëm 2 ose në shumë prej rasteve. E që është besimin Allah në ditën e fundit. Men amen e billahi, wal jomil akhiri, wa amil e salihan. Felahum e gjruhum a inda rabihim, wala khaufun alehim, wala hum jahzenun. Ata që bojnë pun, që besojnë Allah në edhe ditën e fundit, edhe bojnë pun të mira, veprojnë pun të mira, ata do të kenë shpërblim të Zotit i tyre. As nuk do të ketë frikë, as nuk do të piklohen. Pra Allah për përmen, në këta jetë edhe në shumë ajetë tjera, besimin Allah në ditën e fundit. Pse? Nga se nëse njëri ju beson Allah në dhe ditën e fundit i gjallë dhe atëherë, pa të tërë kjo, me do mos do të ashtimi besu dhe pjesën tjetër të shtyllat të imanit. Pra, përshohem që në këtë hadith gjithashtu, besimtari kër e beson atë që ka ardhë në këtë hadith, atëherë a i shfajsohet, distansohet për tri feve dhe vijume, ose të humbora, të hënë fene hebrejve, të kristarve dhe fene mushrikve, i dojtarve. O kur thejemi men shahide en la ilaha illallah, vana Muhammed Rasulullah, kush dëshmon se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allah, dhe Muhammed është i dërguar i ti, atër këto njëri ju distansohet prej fesë të mushrikve. Vana Isa abdullahi wa rasuluhu, në kelimet u elfaha ila mërim, dhe haj që beson se Isa është robi Allah, dhe dërguar i ti, dhe fjallat ti që ka hetë e mërim, atër këto njëri ju distansohet prej fesë e jahudive, të hebrejve dhe të kristarve. Ka se hebrejt e kanë muhu Isën, kurse krishtarët i kanë të i kalu kufit, kanë kalu në ekstremizm në raport me Isën a.s. Sa që qërshtame kanë logaritë si Zot, e kështu në rratë. Pasaj gjithashtu, si krishtarët, po ashtu edhe ebrejt e kanë muhu Muhammedi sallallahu alaihi wasallam si i dërguar. Ajo që vilen, dhe thot si dëshmi e këti hadithi, ose përshashmi e këti hadithi me temën, po që nuk e përmanëm, fillim dhe se tema është babu fadlu të tauhidi wa ma ju kefiru min e dhunub. Tema cila fletë dhe të regon vlerën e tauhidi dhe mëkatët që a i shlyën. Cila është lëshmëria këti hadithi, ose përshtashmëria këti hadithi me temën, orë se pejgamberi sa nësëm në fund këti hadithi po dhët, e dhalahu Allahu ala ma kane min, e dhalahu Allahu lë gjennete ala ma kane min e l'amil. Allahu dhe të afus dhe gjennet, në bazë vejprave që i ka. Po kështë është premtim prej Allahu subhanahu wa ta'ala. Për i startë të uhidit, që Allah do t'i fusë në gjenetet. E startë të uhidit një anë ta që e kanë besu, kanë dëshmu që nuk ka të adhura me të drejtë, për është Allah të dhe Muhammed është i dërguar e ati. Që dhe që Isa është robi, i Allah të dhe i dërguar e ti. Dhe fjala e ti që ka hedhë të mërjem dhe shpirë për ti, dhe gjenet është hak, dhe zjarë është hak. Po këta e një startë të uhidit, e Allah subhanahu wa ta'ala në fund të hadithit, po i premton se do t'i fusë në gjenet. Pra kjo të regon vlerën e të uhidit, dhe që të uhidit është shkak për me hy njeriu në gjenet. Mirë po, qëka është kuptimi në fund hadithit kur patë ala ma kane min el amel, në bazë të veprave që i ka dhe. Djetarët i thonë, i ka dhonë dy mendime. Mendimi parë është që Allah do të afus në gjenet pavarësisht veprat që i ka. Pra edhe nëse ka mëkate, mirë po që nuk janë prej shirkut, atëherë do thotë këto mëkate nuk e pengojnë ato për me hynë gjenet. Mirë po, që është kemi thonë gjadirë se vëtona kjo, se do të hi fillim ishë në gjenet, me mirësin edhe falim shirën Allah së fëmë, atalo se do të hi në fund. Pra, kur përdet Allah të khalehu Allahu lë gjenne, Allah do të afus në gjenet, atër njerës të këtu ndahen në dy grupe. Do thotë hyrja e plot në gjenet, po qëllimi është nuk i ka para prit dënimi, kjo është para ta i cili e ka plëtsu, ka plëtsu e pra të ti. E a dyta është hyrja e mangët, pa që i ka para pri dënimi Allahu subhanahu teala, kjo është para ata cilët nuk i ka falë Allahu subhanahu teala, po i ka pa, ka pas vepra të mangëta ose mëkate, edhe nuk i ka falë Allahu subhanahu teala. Prandaj nëse besimtari, pra këshijat e tij, mëkatet e tij janë më shumë se sa veprat e tij të mira, atëherë Allahu subhanahu teala ose e dënon në bazë të këtyre veprave, në bazë të këtyre mëkateve, edhe nëse dënon Allahu subhanahu teala nuk e dënon, mirë po e fal fillimisht. Edhe fut në xhenet fillimisht për shkak të uhidit tina. Allah subhanahu wa taala inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma dun zalika liman yasha. Në jetën 116 surës Nisa. Vërtet Allah nuk e fal që dikush më bë shirk atin. Mirë, po me ka dëshim në shirk, Allah subhanahu wa taala fal kujdo. Po kjo tregon se çfarë vlerë të madhe ka të uhidi. Që ai do thot me lejen Allah subhanahu wa taala i shlyn mëkatet apo e pengon njeriu me hyrë në zjarë.
Mendimi i dytë i dietarëve është kur thotë edhalehu Allahu al-jannata ala ma kana min al-amal, Allahu do ta fus në xhenet. Mbas veprave që i ka, do ta fus në xhenet. Edhe pastaj pozita e tij në xhenet do të jetë mbas veprave tina, në varësi të veprave tina. Do të thotë që dim banorët e xhenetit, po pozitat e tyre në xhenet dallojnë mbas veprave. Ka prej tyre që janë do thonë në xhenetin më lart, më të lart, kopit një që janë xhenetet më të ulta. Pra ata dallojnë sa i përket pozitave. Edhe xheneti është shkallë shkallë. Disa janë më lart, disa janë më poshtë. Kurse do thonë xheneti është derogjat, shkallë që ngritën në lartësi, kurse xhenemi zjarri është derogjat, pra shkallë që shkojnë poshtë. Zjarri do thotë ose është pjesa më ulët ose shkalla më ulët. E zjarë gjëhemi tjënë aty ku do të vendosën munafikët. Pra, zjarë është esfelus së filin, do të pjesa me hullët, kurse gjëhemi është ala illijin, do të shkon të kjo ngritë lartë, dhe i sa mëri në pjesën më të lartë. E për nga mirë, sa nësëm ka thonë, inë fil gjëhemi mjetë të dërëgjë, mjetë të dërëgjë, mjetë të dërëgjë. Vërtin gjëhemi tjënë 100 shkallë. Bejnë kulli dërëgjë tejni, kema bejnë së maj vëllë ardhë, mes dy shkallëve, dalimi është sa mes qëllit edhe tokës, pra është lartë e në shkallë në gjenet. Edhe shkallë në gjenet, që është thamë, në gjenet e shkallë shkallë. Edhe në njerës do të vendose në gjenet në bastë të vej pra e tyre. Kapi tyre do thot që do të shijet vendit i në gjenet, ashtu që shijet një ylli që është largë në lindje, që ndryshon shumë në lindje apo në përëndim. Dhe të regon se, ta sa largë do t'jen disa, sa dalimit ma do të ketë mes banorve gjenetit. E kështu më rëkët. Jetarë një orë kalli jad, Allah më shërot kër fletë, së këtë hadith atë, ma vara dhe fi hadithi ubade, je kundu khususan, li men kalle ma dhe kërahun nëbiju sallallahu sallam, ma kara nëbi shahadetejni, hakikat el imani vë të tëvhid, e ledhi vara dhe fi hadithihi. Të taja që është përmenë në këtë hadith, për hadithin e ubades, është veçë anërështë për atë personi cili e thot, pa beson edhe thot ato që ka përmenë pejgamberi sallallahu. Mirë po thot bashkë me dy shahadetet, ose dy shahadeteve jo bashkan gjithë edhe realitetin e imanit edhe të ohidit, po për cilën pasaj kanë orë dhe hadithet tjera. Fe jekunu lehu min el eqri, ma ju regjihu me lese i atihi. Pa da i thotaj du të ketë shpërblim të Allah, subhanahu taala, aqë shumë sa që du t'ja, kë shpërblim du të përshoj më shumë se sa me katët e ti. Vë ju gjibu lehu lë magfira të varrahme, vë dukhul gjenne. Edhe thot pasaj si rezultat, ky do të arrijë faljen, mëshirën e Allahut dhe hyrjen e gjatë li awwali wahla, në fillimisht. Kurse Ibn Kaimi Allahu më shoqë thotë wal maqsudu an kull an kalimat at tauhid idha shahida biha al mu'minu 'arifan li ma'naha wa haqiqatiha. Wa 'arifan li ma'naha wa haqiqatiha, nafyan wa ithbatan, muttasifan li mujibiha. Qa'iman qalbuhu wa lisanuhu wa jawarihuhu wa jawarihuhu bi shahadatihi. E hadhi il kelime, min hadhe shkallë. Ajo që qëllimi për këti hadithi është se fjallat të uhidit. Kush e dëshmon të këtë fjallat të uhidit? Po kur e dëshmon besimtari, edhe thot këtë fjallat të uhidit. Duke e ditë kuptimin e saj, do më thanin e saj, realitetin e saj. Po që ajo e përmban edhe përshim pohimin, vërtet njëherë muhimin, pasaj pohimin. Pasaj thot edhe cilësot me atë shka, me gjëra që, ose detyrat, që i përmban kjo fjallë, pra i vepran ato, cilësohet me to, i merë si cilësi tina, si ti pare tina. Dhe të pasaj zemra ti, gjuha ti dhe gjymtyrët e tina, e veprojnë ose punojnë me këtë shahadet. Atër thot, fe hadhe il kelime tu min hadhe shahidi, aslu ha thabetun rasi khun fi kalbi. Thot, kjo fjallë, pra fjallë a shahadetit, kur del prej këti njeri që dëshmon këtë formë, besimtari që dëshmon këtë mënyrë, atër thot, rajt e sajna do t'jenë të thella në tokë, të forta. Rajtë e saj do t'jenë thela në zemrën e ti, fi kalbihi, në zemrën e ti. O furu'uha, më të tësiletun fi sema. Kërse dekët e saj do t'ngritë në lajët deri në qilë. Wa hi e mukhrijetun li thamara ti ha kulla vakt. Dhe aje do t'nxerë frutat e saj, o veprat e mira, kështu më rrëdhë në gjdo ko. Gjithashtu në këtë hadith kemi argument që është obligimi besu gjithë pejgamber gjithë të dërguarit. Ka se këpëshojmë që hadithit e kësa lishtë pëthët me besu Isën edhe Muhammedin sërës. Pra në kjo hadith në e pëshajnë sinjal që do të mi besu gjithë të dërguarit. Që është thotë Allahu subhanahu taala wal mu'minune, kullun amana billahi wa melaiketihi wa kutubihi wa rusulihi, la nufarriku bejna ahadin me rusulihi. Thotë edhe besimtartë,
krejt e besojnë, pasi i dërguari si besimtarët, besojnë Allahun, me lekët e Allahut, librat e ti, të dërguarit e ti. Edhe ata thonë që ne nuk bëjmë dalim, pra në iman, në besim, mes të dërguarit të Allahut subhanahu teala. Pa tjetër, pra duhet me besojnë gjithë pejgamberët edhe të dërguarit të Allahut subhanahu teala. Ai që mohon, e mohon njënin prej tyre, llogaritet sikur mi mohut gjithë. Prandaj hebrejt që pretendojnë se e kanë besu Isën alayhis salam, me Musën alayhis salam. Edhe kanë pasu ata të mohojnë Isën alayhis salam. Edhe realisht, vërtet, hebrejt që thonë se e besojnë Musën alayhis salam, atë realisht ata e kanë mohu Musën. Nga se kur ata e mohojnë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, ata realisht e mohojnë edhe Musën. Nga se Musa alayhis salam i kanë njoftuar ata që kanë dërgu një i dërguar i fundit, pra Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. E kanë, do thotë e kanë pas shkruar në Tevrat, me cilën ka ardhur Musa alayhis salam. Që thotë Allahu alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-tawrat wal-injil. Thotë ata që e pasojnë dhe ndjekën të dërguarin, pra që është nebi, edhe që është janë umi, pra që nuk dinë me shkrim edhe lezim, edhe cilën thot e gjejnë të shkruar, pa cilësit e ti të shkruara në Tevrat edhe në Injil. Pa ashtu Isa a.s. i ka të regu, edhe i ka njoftu që do të vije Muhammedi s.a.s. i ka urnu me besu, va i thkale Isa, Isa bënu marja me ja bëni Israile, inni Rasulullahi i lejkum, mosad di kalli ma bejnë e jedeje min e Tevrat, ma mu beshë i rambi Rasuli, jeti min ba'di hismuhu Ahmed. Sa të kujtoj e kër Isa i tha, o benu Israel, pra Isa i birë më njërë, sa o benu Israel, bita Israelit. Unë jom i dërguar e Allah të kjo. Sa të dhe vërtetoj të vratin që ka qenë para meje. Mirë po gjithashtu i përgëzoj që do të vijë një dërguar mas meje që e ka emrin Ahmed. Pra Isa i lesami ka përgëzu, benu Israelit, dhe ka të regu që do të vijë dhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Prandaj, rrjedhimisht, kuptuat që i ka urnu me besu Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Prandaj, krishterët cilët pretendojnë që e kanë besu Isën a.s. realisht nuk e kanë besuar. Kase kura muhojnë Muhammedin sallallahu a.s. atër është si kur me muho dhe Isën, kasa i ka përgëzu me Muhammedin sallallahu a.s. Prandaj, nësa ta e muhojnë Muhammedin sallallahu a.s. atër kjo i bje që ta e ka përgështu vet Isën a.s. kura i ka e përgëzu edhe i ka njoftu që do të vijë edhe një i dërguar i fundin. Edhe qësh e dim edhe qësh e pa më lartë që pe ajeteve që të dërguarit e vërtetojnë njani tjetërin, po a besojnë në njani tjetërin. Po të dërguarit ka qenë në zingjirë, po në njërë zingjirire, në zingjirore, ka nërë pitë pari dherit e i fund. I pari ka paralimru edhe ka përgëzu për ardhjën e të fundit. I fundi, vësaj që ka orë me pas, e ka vërtetu të parin, edhe i ka besuat atë partë, e këshu më rrëtë. Po ata jenë si kur një zingjiri vetëm. Për këtë arsye, Allah subhanahu wa taala në surën Shu'ara thot: "Kadhabat qawmu Nuhin al-mursalin." Populli i Nuhit i kanë mohu të dërguarit. Edhe pse na e dim çata kanë mohu vetëm të dërguarin e tyre, pra Nuhin alayhis salam. Mirë po kur ka mohu të dërguarin e tyre, atëra Allah ka qiku për ta që i kanë mohu gjithë të dërguarit. Që thot Allah gjithashtu në ajet tjetër: "Innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'dhi wa nakfuru bi ba'dhi." Thot vërtet ata që e mohojnë Allahun, edhe të dërguarin e tij. Pse thot e mojnë Allah në të dërguarën ti Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, nga se thot dëshirojnë që me bë dallim mes Allahut edhe të dërguarën ti. E a thot disa pi besojmë e disa jo. Në fund, tyra jetë Allah thot, ulaike humul kafiru në haqqa. Këta janë jo besimtar të vërtet. Edhe këto përfundon, dhe thot edhe kjo ders. A inshallah, dhe thot në ders të arshme do të vazhdojmë. Mi majtë edhe ato derse që kanë met në mangu, po disa pri tyre janë do thotë që kanë me të mangon fillim derisa disa që kanë me të mangon në fund derisa të inshallah Allah na më thonë që mi plëcu gjitha ato derisa Allahu alem wa sallallahu alem bina Muhammed wa ala alihi wa sahabihi wa sallam.